Falënderit kryetar. Zoti Gashi tha nuk kemi me i kërku materiale prokurorisë. Mu më intereson çka po ta merr mendja që kanë marrë prokuroria nga ministria. Dokumente të prokurimit, dokumente të tenderve, informacion mbi sekretin shtetëror, gjitha këto janë të rezervave shtetërore. Veti arrestuari ka qenë udhëheci i divizionit për rezerva shtetërore. Ndërsa këto janë informacione publike, këto janë bërë publike, kanë qenë edhe incizimet, edhe informacionet që kanë dalë nga prokuroria. Mbas çfarë, si kemi analizu dosjet e tenderit kur ato janë në prokurori? Si kemi analizu afërsitë eventuale kur ke pasur ti persona të cilët kanë qenë jashtë ministrisë që janë arrestu për këto lidhje? Edhe në fund, zoti Gashi në legislaturën e shoh të shku deri në fund. Janë opozita ajo që pja parashikojnë diçka tjetër, ndërsa në anën tjetër kërkojnë mandat për të buhetus. Nuk jam unë që them që kjo legislaturë do të përfundoj. Jeni ju që e kërkoni, por kërkoni mandat për të qenë hetus. E aty është vendi o diku tjetër, jo në kuvend. Kalojmë të PDK-ja.